ligjërisht dhe moralisht do të uajt ishte kabineti qeveritar këtu dhe të bashkëbisedoni me ta. E më shpaku do të uajt ishte ministri e ekonomisë e cila mbulon këtë sektor. Tani është e qartë ikja nga përgjësia dhe llogaridhënia e ministrit dhe varësve saj, por edhe komplet kabinetit qeveritar. Kabineti qeveritar dhe ministria punën e vetme që po bëjnë në kek është orvatja që në asnjë çmim, me asnjë çmim, me asnjë informacion, aferat korruptive dhe skandalet të mos dalin në publik dhe të mos i kenë mediat këtu. Ditëve të fundit presioni është shtuar ndaj menaxhmentit KEKU dhe punëtorëve në secilin nivel që rrjedhjet e informacionit për situatën dhe skandalet mos dalin në opinion.